5 kafsh që më të vrasi një peshkashin të madh të bardhë. Shumë pak krijesa e tmerrojnë njeriu më shumë se një peshkashin gjigant i bardhë, por në të vërtetë, këto peshkashin e sulbojnë njeriu shumë rrallë dhe është akoma më rrallë që një njeri të vritet nga një sulm i tillë. Por, për masat e këtij peshkashini dhe saktësia e tij zgrabi qar, së bashku me dhëmbët e tij të gjata të frikshëm, shkaktojnë të gjithë frikën që ndijmë ne nga ky krabi qar oqeani. Gjatësia mesatare e një peshkashine të bardhë arrin deri në 4.5 metra, por disa të tillë janë parë të arrijnë një gjatësi për 6 metrash. Zakonisht, këto peshkashin të mëdhenj arrin një peshë maksimale deri në 2250 kg. Me përmasa të tilla, këto bisha ujë janë ndër më të rrezikshme në oqean, por ashtu si çdo gjallëse tjetër, asgjë nuk është e pamposhtme, dhe oqeani ka disa krijesa që mund të ja marrin jetën këtij grabiqari të frikshëm. Para se të fillojmë listën tonë, ju lutem mos harroni të bëni like dhe subscribe për më shumë video të tilla. Në vendin e parë, orka. Balenat vrasëse janë krijesa mbreslënëse me përmasa shumë të mëdha dhe inteligjencë të jashtëzakonshme. Ata janë thuajse të pandalshme dhe të gjitha krijesat e detit tremben nga orkat, dhe këtu përfshihet edhe peshkashini i bardhë. Në fakt, disa orka janë parë që gjuajnë posaçërisht për peshkashen. Zakonisht i gjuajnë dhe i hanë vetëm ëlçin, por duhet marrë parasysh se orka është shumë më e madhe se peshkashini. Inteligjenca e balenave vrasëse është shumë mbreslënëse. Truri i tyre është 5 herë më i madh se truri ynë dhe është truri i dytë më i rëndë prej kafshëve ujore. Disa orka, të cilat në gjuatinë e peshkashinëve janë bërë eksperte, janë në gjendje ta fusin peshkashinin në një gjendje që quhet palevizshmëria tonike, e cila është një gjendje paralizore natyrale në të cilën futen peshkashinët kur kthehen përmbys me shpejtësi. Peshkashinët në shumicën e rasteve nuk kanë shans kundër një orke. Inteligjenca e tyre, kombinuar me fushin brutale, bashkë me shpejtësinë, e bëjnë balenën një vrasëse eksperte dhe kundërshtar të pamposhtshëm. Në vendin e dytë, balena sperm. Të njohur ndryshe si cetate, këto balena janë shumë të fuqishme dhe inteligjente. Së bashku me primatët dhe delfinët, këto janë kafshët më të zgjuara që kanë jetuar ndonjëherë. Një peshkëshin i bardh nuk do të mund të bënte dot asgjë përballë një balene të tillë. Por ndoshta në një rast të veçantë peshkëshini do të kishte ndonjë shans kundër kësaj lloj balene, vetëm nëse përballë do të kishte një femër të vogël. Në 2014, në brigjet e Australisë, një peshkëshin i bardh, të cilës studiuesit e kishin mbikasur, u zhduk në mënyrë të mistershme, që më shumë mundësi ky peshkashen do të ishte ngrënë nga ndonjë kafshë tjetër, dhe deri më sot ende nuk dihet përfundimi i këtij peshkashini. Mendimi më i mirë na sugjeron që peshkashini mund të jetë ngrënë nga ndonjë ork ose balen sperm. Duke i krahasuar këto dy gjallësa, është njësoj si të krahasojmë një qen normal me një rinoceront, dhe duke marrë parasysh këtë fakt, peshkashini do të ishte një vakt i lehtë për këtë balen. Në vendin e tretë, krokodili i detit. Peshkashinat e bardhë janë më të mëdhenj, më të fortë dhe më të shpejtë në ujëra të thellë se krokodilet e detit. Por në ujëra të cekut, krokodilet kanë më shumë avantazh. Në ujëra të thellë, peshkashini do ja kalonte në çdo aspekt dhe do shqyente në copa krokodilin. Por nëse dy luftimi ndodh në ujëra të cekut, dhëmbët e krokodilit do bënë më shumë se punën e tyre. Mënyra se si krokodilet gjuajnë për prejtë e tyre është me anë të kapjes në befasi dhe i tërheqin në ujë prejtë e tyre për t'i mbytur. Por kjo mënyrë nuk funksionon me peshkaqenët. Por ata mund ta provojnë duke kafshuar aq fort sa ta vrasin peshkaqenin për gjakderdhjes. Krokodilet australian të detit kanë nofullat më të fuqishme të botës së egër dhe arrin një forcë thuajse 2 ton. Lëkura delikate e peshkaqenit të bardh nuk është krijuar që të durojë kafshime aq të fuqishme sa ato të krokodilit. Dhe nga krahu tjetër, lëkura prehistorike e krokodilit është përshtatur për të duruar kafshime të fuqishme dhe shben si një mburojë e vërtetë. Rezistenca e mbijetesës mes këtyre dy krijesave të frikshme është se një peshkashen mund të ngordh nëse penda e tij e kurrizit kafshohet dhe kputet, ndërsa një krokodil do të jetonte i shit edhe pa një këmbë. Në vendin e katërt, hipopotami. Me që edhe i hipo jeton shumicën e kohës në ujë, vendosëm ta përfshijmë në listën tonë. Kjo ndeshje varet shumë nga vendi se ku ndodh. Nëse ndodh në ujëra të cekut, kjo do të thotë që peshkashini është jashtë habitatit të tij natyror, sepse hipot jetojnë në përpellgje të mëdha ujë dhe kjo gjë do i jepte një avantazh të madh hipos dhe një fitore të lehtë nëse ky i fundit i jep një kafshim të fortë.
por në ujrat të thellë do të ishte një histori krejt ndryshe, por duhet të marrim parasysh se kafshimi i hipos është mjaftuashmë i fortë sa të përshkrojë lëkurën dhe t'ia thyejë kockët peshkashenit. Peshkashenit nuk ka ndonjë aftësi të veçantë muskulore apo gjymtyrë që ta ndihmojë të dalë nga dhëmbët e hipos, dhe ndeshja do të merrte fund shpejt. Gjithçka që mund të bëjë peshkashqeni është përpërlitja dhe lëvizja e bishtit, ndërkohë që hipo vetëm duhet të mbajë frymën mjaftueshëm bashkë me shtrëngimin e nofullave. Në vendin e 5, kalamari gjigant. Ky kalamar nuk ka nevojë të luftojë për shumë gjatë. Ati i nevojitet thjesht ta mbërthejë peshkashqenin me një nga tentakulat dhe më pas lehtësisht do i mbështjellë edhe të tjera derisa të ngjitet plotësisht pas tij. Dhe të filloj të kafshoj mes qepin e ti. Pal tentakuleve të cilët kanë dhëmbëza të vegjël si kthetra, shtrëngimi dhe lëndimi peshkashinit nuk do të ishte vështirë. Në këtë mënyrë, peshkashinit do të merrte dëmtime të rënda, dhe nëse kalamari kafshon penën e kurrizit, dy luftimi është i marrë fund, qoftë edhe nga gjakderdhja apo aftësia për të notuar. Peshkashinit do të kishte shumë pak shanse mbi jetimin nëse kalamari arrin të ngjitet pas kurrizit. Dhe kalamari ka shumë shanse të arrijë diçka të tillë fal për masave të tij gjigande dhe tentakulave shumë të gjata. Kaqishtë dhe për sot ju falenderoj për shikimin dhe ju lutem mos harroni të bëni like dhe subscribe për më shumë video të tilla. Faleminderit.